Rusia po rrit prodhimin e raketave të mbrojtjes ajrore, tha ministri i mbrojtjes Sergej Shoigu në videon e publikuar të martën, duke shtuar se kishte çështje kyçe që duheshin adresuar. Publikimi i pamjeve nga Ministria e Mbrojtjes pason goditjet nga dronet e nisur nga Ukraina në qytete ruse dhe infrastrukturën energjetike, ndërkohë që Moska vazhdon në fushatën e saj ushtarake kundër Kievit. Shoigu u shfaq duke inspektuar objekte industrisë mbrojtës në qytetin industrial të Uraleve, Jekaterinburg, duke vizituar fabrikat që prodhojnë raketa, lundrimit lëshuar nga deti dhe toka si dhe sistemet e mbrojtjes ajrore. Ka pasur një rritje të konsiderueshme të vëllimit të prodhimit, ne kemi të fishuar prodhimin e raketave që na duhen për mbrojtje ajrore, tha ai në fabrikë. Por ka disa çështje kyçe që duhet t'i trajtojmë dhe ne duhet trajtojmë ato me shumë energji, çështja e motorëve dhe çështja e krijimit të prodhimit lëshuese. Ministria e Mbrojtjes publikoi videot në kanalin e saj të mesazheve në Telegram. Zyrtarët rusë kanë shënuar në muajt e fundit përmirësimet të shpejta të kapaciteteve industriale ushtarake të vendit që synojnë të forcojnë ushtrinë ruse në fushatën e saj të bllokuar kundër Ukrainës. Gjatë javëve të fundit, sulmet, disa prej cilave janë marrë përsipër nga zyrtarët Ukrainës ose janë fajsuar Kievit nga Kremlini, kanë goditur qytete ruse dhe objekte të naftës e të gazit, shkruan Reuters.